Ushtarët Ukrainës janë parë të përdorin raketa Korano-veriore, që ata thonë se janë konfiskuar nga një vend mik para se të përdoreshin në Ukrainë. Ministria Ukrainës e Mbrojtjes sugjeroi se armët ishin kapur rusëve. Shtetet e Bashkuara të Amerikës kanë akuzuar Korenë e Veriut se po furnizon me armë Rusinë, përfshirë ngarkesa nga deti, por nuk kanë dhënë prova dhe armët Korano-veriore nuk janë parë gjërësisht në fush betejat në Ukrainë. Por tani, armët Korano-veriore janë treguar nga trupat ukrainase që operojnë sisteme të lëshimit të shumëfishtë raketave të erës sovjetike, Grad, afër qytetit lindor të shkatruar të Bakhmutit. Ministri rus i mbrojtjes Sergei Shoigu bërë një vizit të rallë në Penjan këtë javë për të festuar 70 vjetorin e përfundimit të luftës së Koreve. Vizita e parë nga një zyrtar i lartë i mbrojtjes ruse që nga shpërbërja e Bashkimit Sovjetik në 1991. Gjatë vizitës, Shoigu fotografua të shite raketat balistike të Koresë Veriut, bashkë me liderin Kim Jong-un në një ekspozit ushtarake në Penjan, çka edhe sinjalizoi lidhje më të ngushtë mes dy vendeve që përballen secili me Shtetet e Bashkuara të Amerikës.